Ishtë ministri i brendshem Saimir Tahiri do të mbetet në burg. Argumenti se qëndrimi në burgun e firit ku pëvuan dënimin për shpërdorim dhe tyre i rezikon jetën, nuk ka bindru gjykatën e lartë e cila i refuzoj kërkesën ishë ministrit për pezullimin e dënimit. Në këtë burg, vuajnë dënimin personajit e krimit, të dënuar në kohën kur Tahiri ka qenë ministri i brendshem si të dënuar nga Lazarati apo laboratori i kokainës, i kapur në Gjibrak. Me gjitha të gjyshtarët me di Ilir Panda dhe Sander Simoni nuk kam pranuar kërkesan. Tahiri rendiste se mbajtja në burg mund të sjell pasoja edhe për familjen e ti. Në shkurt të këti viti, gjukata e posaq me apelit kundur korupcionit dhe krimit të organizuar, vendosi që ishë ministri të avua i dënimin me burg. Filimisht, Tahiri u dënua me tre vite shërbim prove, për shpërdorim dhe tyre nga ishë gjukata e krimeve të rënda. Ndërsa spak, kërkon në gjykatën e lartë që të dënohet për trafik droge dhe grup kriminal